Disa copëza janë gjetur në afërsi të mbetjeve të Titanikut, me ekspertët që po vlerësojnë nëse i përkasin në ndecës së zhdukur, të cilës tashmë i ka mbaruar oksigjenin në bord, një met i drejtuar në distancë në gjendjet e arish shtratin e detit dhe të transmetoj pamin në sipërfaqe, është angazhuar nga kërkuesit francez. Mjeti që ka përcjell fotot e copëzave tek ekspertët quhet Victor dhe është i pajisur me dy kraq që mund të kryejnë manovra delikate, si të presin apo të heqin mbetje të rënda. Ndërkohë, një mjet tjetër po dërgohet për kërkimin nga New Jersey. Ai quhet Juliet dhe në një mision të mëparshëm ka kaluar 200 orë në oqean duke eksploruar mbetjet e Titanikut. Roja Bregdetare Amerikane ka deklaruar se operacionet e kërkim shpëtimit vazhdojnë dhe janë zjeruar në rreth 10.000 milje katror në oqean.